Një rast i vazhdu e shumë dhune është denoncuar live në emisionin pa gjurëm në report të vë. Mimoza Troka dhe djale i sa janë shprehur se rinë vazhdimisht nga krye familjari dhe vëlezrit e ti për shkak të një konfliktit për tokën. Ajo të reguje dhe konfliktet e vazhdueshme me vjerën duke deklaruar se skenari i saj ishte që djalin ta dërgonte në spitalin psikiatrik në Vlorë, nërsa fëmijët i dërgonte në jetimore në mënyrë që të largonte nusen nga shtëpia. Vjera mua më thotë u dhafe të këqia, që nuk thua. Ju so, ofendon? Nuk i përmendot, se është po? turpë, Djali do që të avrasi, unë që të vritem, ose të ndaje mund, nuk e të në shpi, e ndjek. Dhe është mirë në shpi, tja i të qundi ti, shpi a pa dokumenta, vetëm një firmë, në një firmë. A ju shpi e kujtë është, Elvis? A ju është e babaj ti, pse hodhe ti 3 milion lek bimi që bimi në dyrë, ato dyrë dëtaja dy e thyrë e bërësoma pra. Pra duke qarë që konfliktin në familjen tua në i ka njësu për shkak të pronës, të, të pasurisë. Pa. Reportë vë ka rritur të lidhet me telefonë me një prej personave të cilët akuzohen si dhunues të nën e birë. Gjegja i fëmive dhe kunati denoncueses, shkëlqim troka, në pa ka folur mjafti rituar në telefon, ndërsa hodhe akuza edhe ndaj moderatores programit o detadume. Shkët qimë ti të jodeta, ma bëgjën qimë në të të lutem, të lutem lute, zonja Mimoza. Zonjë shkëllqim, u normalisht që paguen për të punë që bëjve e marë një rogë nga report të vë, normali e marë një rogë, për dua të them, që unë këtu kam një urdo mbrojtje, zotri. Zotri, nuk kam gjenjeshtra, kam dokument zyrtar, dokument zyrtar, Mimoza të lutem. Tentativa për të sjeruar këtë situatë në familjen Troka, ku përveç konflikteve në familjen Use dhe Vjerë, nëzjerë në pa edhe qështjene tokës, pa gjur me mërë sërish në telefon, shkëllqimin, ku a i këtë herë i jep një justifikim. Po, po... e marim jil, e pa i marim bukë dhe gashë me unë. A i ka pronë e ti, unë ka pronë në time, i ka sem një modë, hajë një modë, ma në shtokën, e ke një afer në nëntuaj, mundë, mundë, e ke një në nëntuaj, zonë një farie troka? E, ja, farie me kam e me probleme, unë eshe smurë, nuk mund të flasë me farie ndi. Eh, me po, me dhe... po me vlajnë tjetër? Po me vlajnë tjetër? Vla i me në Milano. Ka 5 vjetë të alëfare. Po si do t'i shashoni të gjitha këto, Ur, këto konflikte urdo? që keni në familje? Jetoni shumë afer me njëri tjetrin. Vetëm një muri ndan. Po, unë un, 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 me Sfar... asë një muri ndan. ndanë. Po. Mimoza urdo. ka një vërdetim toke për 2400 metra katror. Këtë tok e, e administroni ju, apo e administroni vetë zonja? E ka asy të ineruar. E dhe njërë po të pyre se administroni ju apo e administroni zonja? Ne kemi administrojë dhe dhe kërë mi qenë të akord. Përsa kohë ajo, më ka dhenë tokën unë i qojë njëlin dhe bukën të përpia. Jo, jo, edhe njërë. Po të do të do që e shfrydzoni ju tokën? Pra e shfryxsoni ju të tokën 2400 metsh. Po ti nuk i një hallet e mia ti. Po zotri po më, unë e kuptoj të gjithë kemi halle, po nuk mu të marrsh shpronë në dikuj tjetër. Këto toka është atje, çdo kohë do ta merrë ke toknat këtu. Këto toka është pa luajtshme, nuk lëvis toka. Un po te e shfryxsoni ju apo e shfryxson vetë Mimoza? Një, nuk a mija, jo, nuk ka shfrytëzuar një dia, jo. Mi tabi snaq. Mimoza troka qendron në një shtëpi me bashkshortin, por duke jetuar në dhomë më vete. Ajo nuk u divorcua për hir të fëmijëve, edhe nga Afrika se pas divorcit, vjera do të nëzirë të jashtë atë dhe tre fëmijët e saj të rritur.